jemi hyrë në zbatimin e kontratës me Pfizer. Dje kanë ardhur dozat që kanë hapur rrugën. Natyrisht që nëse i shohim numrat ngusht dhe nëse nuk e shohim të gjithë panoramën dhe nuk shohim të gjithë planin, atëherë patjetër që duken shumë pak, por në fakt e para mos harrojmë që në rajon jemi vetëm vend së bashku me Serbinë që ka hyrë në zbatimin e kontratës dhe ka filluar vaksinimin për mjekët dhe infermierët. Së dyti, mos harrojmë që situata e përgjithshme e vaksinimit dhe e furnizimit me vaksina në krejt Europën është tejet kaotike. Keni parë që vëndet mëdha, përfshirë dhe vetë Bashkimin Evropian, kanë filluar kërcënimet për ndjekjen rrugë gjyqësore të kompanive, pasi kërkesa është maramëndëse dhe në të gjitha rastet oferta është ende shumë e ulët për shkak të numrave të prodhimit. Së treti, po dje ndarke vonë, kemi marë konfirmimin nga Pfizer-i që në mesin e shkurtit më rrinë 10.000 kusur dozat e parashikuara dhe brenda shkurtit vinë edhe 30.000 e kusur dozat e tjera si pas angazhimit të darkës së vonë më rrëmë, që do thotë që ne jemi gati të vaksinojmë të gjithë mjekët dhe infermierët dhe të fillojmë me ata që janë në moshën më të thyrë, që janë kategoria A e qytetarëve për fillimin e vaksinimit.